Kur ankohni ju që kishit në 92 qendra numërimi, në 406 tavolina, 920 numërus hajdut tuit, 460 lulit dhe 460 monës. Po ne 8 subjekte tjera politike që morëm qëfar në latë ju, qëfar duhet bëjmë? Herë parë në 30 vite post-komunizm ju dalin 10 mandatet pavleshme. Teatrin e pështirë si ku luftoni një tjetrin, ja kurseni shqiptarve në këtë legislatur që vjen. Uroj edhe shpresoj që qeveria 4 viteve tashëm, me sa po e nuhas, do tjetë qeveria përbashkët, ndaj pari uj, ka 3 javë reshi i kënon serenat poshtë dritares lullit, hajde të keqen qeverisim bashk, ama ndaho nga Saliu dhe nga Meta, pa që kalë drejkin këtyre që thonë, a u bon, a su bon më regullë votatë.